Jam karantinuar, infektohet me COVID-19 Ministrja e Arsimit. Ministrja e Arsimit, Sportit dhe Rinisë ka rezultuar e infektuar me koronavirus. Lajmin e ka bërë të ditur vetë Ministrja përmes një postimi në rrjetet sociale. Ajo shprehet se është karantinuar dhe po përmbush detyrat e saj nga shtëpia, teksa apelon të gjithë për të gjithë respektimin e masave anti-COVID me qëllim parandalimin e përhapjes së virusit. Të dashur miq, pas testimit për COVID-19 ju informoj se kam rezultuar pozitive. Aktualisht jam karantinuar duke ndjekur të gjitha udhëzimet e mjekëve dhe do të vazhdoj të përmbush detyrat nga shtëpia. Ju bëj thirrje të gjithëve të respektoni të gjitha rregullat dhe protokollet në fuqi për parandalimin e përhapjes së virusit. Uroj shumë shëndet për ju dhe familjet tuaja, shkruan Kushi. Kushi nuk është e vetmja ministre në kabinetin e qeverisë Rama që infektohet me COVID. Më herët kanë rezultuar pozitiv dhe janë shëruar dhe ministra e financave Anila Denaj dhe ajo e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku.